Gjerëth orës 17:15 minuta në rrugën regionale Tetovë-Fjazhin, afër fshatit gjepsisht të Tetovës, pjesëtarë të policisë SPB Tetovë kanë arrestuar 40 vjeçarin JH nga gjepsishti. Për shkak të dyshimit se i njëjti ka hyrë me forcë dhe ka kryer disa vjedhje dhe dëmtime në rajonin e Tearcës. Pas bardhjes dhe dokumentimit të plot rastit, kundër të dyshuarit JH do të pasojë parashtresë adekuate, njofton policia. Gjerëth orës 21:15 minuta në rrugën Ilio Antevski Smok në Gostivar, pjesëtar të policisë nga SPB Tetovë. Departamenti i punëve të brendshme Gostivar kanë arrestuar 34 vjeçarin AA nga Gostivari për arsye se gjatë kontrollit të kryer ndaj tij është gjetur një qese me pluhur të panjohur në gjyrkafe. I njëjti është mbajtur në stacionin policor Gostivar për zbardhjen dhe dokumentim të plot rastit, pas të cilës do të përgatitet parashtresë adekuate. Gjenora 21:15 minuta më gëtë, 20 vjeçar nga Tetova, punonjës në një agjenci për sigurime. Në SPB Tetovë ka raportuar se në një kazino në rrugën 133 në Tetovë, ka qeni sulmuar fizikisht nga 27 vjeçari oqë nga labënishta e strugës. Denoncuesi oqë është mbajtur në stacionin policor Tetovë për zbardhjen dhe dokumentimin e plot rastit, me çfarë do të pasojë dhe parashtresë adekuate.